Kon. Po, pronave. Rehabilitimin e këtyre pronave. Por, pas viteve 90, në rrugë gjyqësore, di raste konkrete që u janë rikthyer procedurave dhe kanë fituar pronat e tyre, siç mund të ketë edhe disa të tjerë që ende nuk i kanë përfituar. Kjo është kategoria e parë. E 1940-s është një numër që atëherë nuk i kalon të 200 raste. Në një kohë që disa, qoftë me shoqëritë komisionare, janë rehabilituar, disa në mënyrë individuale, nuk e di se është situata sot, besoj se Ministria Jashtme duhet të ketë një tablo shumë konkrete të këtyre gjërave. Tani vim tek pronat e sekuestruara në vitin 1945 dhe në vazhdim. Po, këto nuk kanë lidhje me ligjin e luftës. Këto janë 1937, në mos gaboj, plus 200 vendime të gjykatës ushtarake, që kanë lidhje me individ të veçantë, të cilët gjatë periudhës së luftës nuk kishin mbajtur qëndrimin antifashist që pra, nuk ka lidhje me ligjin e luftës. E kuptoj, nuk dua të bëj një debat dhe të hyjë te çështja çame e tjerë, sepse nuk është momenti. Nuk jemi edhe specialistët e këtyre çështjeve. Do doja dhe palën tjetër për këtë debat tipikisht, sepse nuk jam këtu, por të enten do ta votoni rezolutën që propozon PDU-ja apo jo? E keni fjalën për Rrëhiqen e ligjit të luftës me Greqi, do të kaloj një rezolutë në parlament për miratim ose jo? Unë personalisht nuk jam për rezoluta midis shteteve mike. Rezoluta nuk ka asnjë vlerë juridike. Është të vetkënaqemi sepse ne po propozojmë një rezolutë. Këto janë çështje të marrëdhënieve ndërshtetërore. Këto janë çështje të ministrive të jashtme dhe të kryeministrive. Kështu që çdo zë që është për forcimin e marrëdhënieve, është gjithmonë i mirëpritur nga kushdo që do të vi. Por, nuk duhet që të kalojmë prapë në politikën e xhirove boshe. E qartë, e lexova për